Të gjitha shkollat nëntëvjeçare në vend do të jenë të pajisura me kabinete dentare që do të ofrojnë shërbim stomatologjik falas për nxënësit. Projekti I Ministrisë së Shëndetësisë për të rikthyer shërbimin falas në sistemin arsimor ka nisur fillimisht në Tiranë, Durrës, Elbasan dhe Shkodër, ku janë funksionale kabinetet e reja dentare, ndërsa po punohet për zgjerimin e këtij shërbimi dhe nga shtatori ai do të jetë edhe në shkollat e Gjirokastrës, Krujës, Kuksit, Vlorës, Fierit, Lushnjës, Lezhës, Matit, Dibrës, Korçës dhe Beratit. Përgjatë vitit të shkuar, ekipet e mjekëve stomatolog bën depistimin e shëndetit oral të më shumë se 70% të nxënësve në shkollat publike, ku vure që një pjesë e tyre kishin problem me kariesin dentar. Paralelisht me kabinetet në shkolla në funksion, janë vendosur edhe dy kabinete të lëvizshme, të cilat kanë ofruar shërbim për afro 5000 fëmijë të moshës 6-15 vjeç. Kabinetet dentare në shkolla, krahas depistimeve në shtator dhe mars, ofrojnë shërbim dentar falas për të gjithë nxënësit e shkollës në ditën që ka edhe proces mësimor.